Etika e ditë të vëllezër të ndershëm është që na ka mësuar pejgamberi alayhi salatu wasalam, është që të japish për hir të Allahut subhanahu wa ta'ala. Pse? Se pejgamberi alayhi salatu wasalam thot në një hadith, "Innama al-amalu bin-niyyat." Etika e ditë është që kur ta nxjerrish atë sadaka, ta japish, të jetë qëllimi vetëm për këtë smuje me të largu Allah subhanahu wa ta'ala. A marr? Don me dhën 100 euro sadaka? U thonë, o Zot, po japi këtë sadaka që të më ngresh këtë bela. Apo ja Rab, po japi këtë sadaka që të më shërosh prej kësë smuje. O Zot, po japi këtë sadaka që të më largosh vezveset që e kam. Pse? Se pejgamberi alayhi salatu wasalam thot në një hadith, innamal amalu binniyat. Veprat janë sipas niyetit, sipas qëllimit. Do thot ti, duhet ta bësh niyet që Allah subhanahu wa ta'ala të çron.